Mariomitoj, qytetar nderi i Malësisë së Madhe, duke që është një vlerësim maksimal për ju, por i merituar, për kontributin dhe për lartësimin e emrit të kësaj zone kudo nëpër botë. Siç tha ti, është i vlerësim maksimal për mua, është i gjë e bukur kur të ndron veni Jatdeu. Ishte i ditë shumë e bukur, i ditë e shenjtë për mua dhe për familjen time. Dhe vetëm krenar mund ndjem për këtë çmim. Mario, duke shumë i lidhur me Malësinë, me Shkodrën, me Shqipërinë. Ndoshta edhe mënyra se si ju ka formuar familja juaj, si ka brëmosur, duke që e doni këtë vend. Po, normal, se për çdo veri, unë jam rrit në Athinë, po për çdo veri na kanë këtu për pushime, me gjyshin, në Shkodër, në Malësi, në Vermosh, normal se jam shumë i lidhur me këtë vend, e du këtë vend. Ta thëmë edhe më dritë trupi, domethënë, është një ndjenje shumë e bukur. Jam krenar që vi nga Vermoshi dhe si gjatë vetëm krenari. Te kombëtarja është ajo shpreha e famshme, o sa mirë me qenë shqiptar. Dhe pikërisht shqiptar, madje tashmë qytetar nderit i një zone shumë të bukur, siç është zona e Malësisë së Madhe, zona e Vermoshit. Tamam shqiptar tash me këtë çmim të bukur që më kanë dhënë, një farë është i gjë e bukur. Faleminderit të madh prej bashkisë e kryetarit për këtë çmim të bukur që më kanë dhënë. Ose gjë tjetër, është jam shumë i lumtur. Si përituat ju, familja mite, gjithë këtë vlerësim? Normal, kur baba ka vujt shumë si imigrante, gjithmonë më ka thonë që më ka folë për Vermoshin, më ka folë për Malësinë, për Shkodrën, për Shqipërinë. Më ka thonë gjithmonë që kanë me dashur njerëzit e tu shumë Shqipëni, s'ka me dashur askush si ka me dashur shqiptarët, malësorët. Është i gjë shumë e bukur. Çfarë ndjesie ka Mariomitoj kur vesh fanellën e kombëtarës? Kur dalë në fushë, kënoj himnin e kombëtarës, është një ndjenje shumë e bukur. Kur maj vetë dorën në zemër, kënoj himnin, është një gjë, du vetëm që dalë në fushë dhe t'jap maksimum për vendin tëmë. Tashme me këtë titull të Malësisë së Madhe do t'jepni edhe më shumë besoj? Tash unë do t'jap edhe më shumë, edhe më të sigurt, tash po jo, gjithë çunat janë në formë të mirë, jemi një grup shumë pozitiv në kombëtare dhe besoj që na jep shumë motivim që kemi arritur deri këtu dhe shpresoj që do të vazhdojmë rrugtimin për botëmarrjen. I lindur në Athinë, me origjinë nga Malësia e Madhe, me karrierë në Greqi, pastaj në Rusi dhe tashmë në Arabinë Saudite, duke që po shkelni shtete dhe kontinente ndryshme, por ndjesia fanelës është e njëjta sërish. Po, normal, kur vi me kombëtaren, besoj se motivimi më lejon që t'jap edhe më shumë se sa jap edhe për ekipet që kam luajt. Por po, jam shumë i lumtur. Të gjithë presin play-offin, Polonin, duke shpresuar pastaj edhe tek Suedia, të gjithë maksimumin për të realizuar ëndrrën e madhe të botrorit? Po, është i ëndër që i kemi pas besoj gjithë lojtar, jo vetëm lojtar, po gjithë Shqipënia, se kurse jemi kemi botënor. Jemi 2 hapa larg botënorit dhe besoj vetë kjo gjaja na jep motivimin që duhet për të arritur atë objektivin që kemi. Mita e ndjeti plotësuar sepse një europian e luajtet, apo tashmë prisni dhe botrorin? Jo, normal, unë por flas për veten, jam një moshë 3 dhe kam shumë vite për të luajtur futboll, nëse ndihmon edhe Zoti, pa dëmtime, pa probleme, po normal që botnori është besoj objektivi më i madh që mund të ketë i profesionist, i futbollist. Kështu që e pres me zi, po e pres këtë neshjet të ejtës, pastaj inshallah do të vazhdojmë. Mitej, faleminderit dhe shpresojmë që ky titull i sotëm, Malësinë e Madhe, t'ju motivojë më shumë në fushën e lojës. Faleminderit.